Paçin ku marrshin, mos paçin ku qofshin. Kjo dëshirë është shpreh në shoqërinë tonë kur kanë dasht me mallku dikën që ka marrë diçka nga një shtëpi pa lejen e pronarit. Këto fjalë na bojnë me kuptu që mallkimi si dëshirë ka jetu gjatë në shoqërinë tonë. E keqja është se nuk janë mallku vetëm hajdutët, njerëzit e largët të cilët e kanë dëmtu dikon, por mallkim janë përfshi edhe njerëzit e afërt. Ka pas nana që i kanë mallku fëmijët e tyre, pa qenë të vetëdijshme për rrezikun që mund të vije si pasojë e mallkimit. Ato nuk kanë mendu që mundet me qëllu koha kur pranohen lutjet edhe ju pranohet mallkimi. Sigurisht që nuk kishin dashtë me të vërtetë që me ju pranu ai mallkim. Po në fakt mallkimi mundet me e godit fëmijën edhe mas 30 vjete jetë. Kjo shprehi e keqe thellohet edhe ma shumë, kur elaborohet e kur kuptohet që nanat shqiptare, disa, e kanë pas shprehi me i lëkund shamitë prej kokave edhe me lëviz nga vendi kur e kanë mallku dikën. Krejt kjo për me e fuqizu akoma ma shumë këtë lutje. Kur njeriu mallkon, jo vetëm që rrezikon me e godit në kohën kur pranohen lutjet edhe me ju pranu mallkimi, por rrezikon shumë për faktin që nëse i mallkuari nuk e meriton, lutja kthehet edhe të godet ty. E unë po shpresoj shumë që e kemi tejkalu këtë nivel të vetëdijes, edhe mallkimi si dëshirë nuk jeton më në shoqërinë tonë. Sa herë që dikush dëgjon një mallkim, ndihet keq, sepse energjia që përcjellet është negative. Nga përvoja e jetës, më ka ra me i dëgju këto lloje të mallkimit. 700 dreqën të hangshin, reja të vraftë, kurrë ditë mos pafsh. Me kry një jastik hëngsh. Po ty i dashur shikus, a t'ka ra najherë me e dëgju dikën tu mallku? Duke shpresu shumë që nuk kemi më njerëz në shoqërinë tonë të cilët mallkojnë, tu shpresu edhe ma shumë që këtë nivel të vetëdijes e kemi tejkalu, duke shpresu që jemi bërë njerëz pozitiv edhe dëshirojmë vetëm mirësi edhe lutemi për mirë, unë ju falenderoj edhe ju dëshiroj shëndet e mirësi deri në takimin tjetër.